Kam qenë në Shqipëri, besoj, në 1992 dhe më kujtohet që kur mbrita në vend dhe hyra në Tiranë, ishte me gropa kudo. Kam përshtypjen që më kujtohen vetëm Mercedes të zinjë. Gjetëm një partner lokal, konsulent dhe i thash, le të shkojmë tek zyra jote. Dhe shkuam tek zyra e tij. Dhe në fakt ishte një lloj zyre, ishte një banes në një blok apartamentesh. Kjo ishte ajo çfarë kujtoja nga 1992. Pastaj tenderi erdhi vite e vite më vonë dhe zonja Balluku përmendi tenderin e hapur për Porto Romanon për projektimin dhe planifikimin e një porti të ri dhe i thash është një projekt shumë sfidues. Por sfida është një gjë që na pëlqen dhe bëni interesante kur na thoni që është shumë sfiduese dhe e vështirë për të fituar. Por tham që do ta bëjmë dhe do të fitojmë. U përballëm me të gjithë konkurrencën nga vendet fqinje, nga italianët janë shumë pranë Shqipërisë, kështu që normalisht kanë një favor sa i përket procesit të konkurrencës. Fituam tenderin dhe kam 8 muaj që jam në Shqipëri dhe ndryshimi nga 92 është fenomenal. Ndryshimi në klim, në kuptimin e klimës e biznesit dhe gjithashtu edhe kur shkon në Tiranë ka kaq shumë gjallëri, ka kaq shumë frymë pozitive. Kështu që është një nga vendet që dashuroj tashmë. Edhe pse është fluturim i shkurtër, më pëlqejnë fluturimet e shkurtra, nuk më pëlqejnë më fluturimet e gjata. Por vetëm sa mund të konfirmoj atë çfarë tha ministrja Balluku, ishim në një proces 100% transparent ku u përballëm me njerëz mjaft profesionist nga ana tjetër, njerëz mjaft angazhuar për të punuar sepse është punë në ekip, nuk mund ta bëjmë projektin të vetëm, është punë në ekip. Kështu që shpresoj që kjo ishte pak nga këndvështrimi im.